Raporti I parë kuartal për realizimin e buxhetit të komunës së Gostivarit për vitin 2025 doli para këshilltarëve në seancën e 46 të Këshillit që u mbaj gjatë ditës së sotme. Përpara se kjo pikë e rendit të ditës të hidhej në votim, një sqarim të detajuar para këshilltarëve bëri Jeton Osmani nga sektori për financa dhe buxhet. Ai theksoi se gjatë periudhës 1 janar 31 mars 2025, buxheti komunal nuk ka regjistruar asnjë borxh dhe asnjë kredi. Të hyrat kanë qenë në vlerë prej 368.524.488 denar, apo rreth 25% realizim, ndërsa shpenzimet 340.128.828 denar. Gjithsej të hirat operative të komunës së Gostivarit për këtë periudhë kohore paraqesin 360.544.488 denar, apo shprehur në përqindje rreth 25% është realizuar të hirat e parashikuara për buxhetin e vitit 2025. Pra prej atyre të hira nga tatimet janë 72.042.664 denar, të hira jo tatimore 5.398.609 denar, transferet dhe donacionet 291.103.215 denar, borxhe nuk kena apo kredite për këtë periudhë. Shpenzimet, pra gjithsej shpenzimet e parashikuara të realizuara për këtë periudhë kohore, kapin shumën prej 345.128.828 denar. Kjo pikë e rendit të ditës kaloi unanimisht në Këshill, ashtu sikurse të gjitha pikat tjera të rendit të ditës. Përfshir këtu edhe këshilltarët e BDI-s, të cilët gjithnjë votonin kundër, të përmbajtur apo nuk votonin fare.